Kuzhina e mora në fshatin Qajl ka vijuar me përgatitjen dhe shpërndarjen e iftareve për familjet nevojtare. Mbrëmë u shpërndan 300 racione ushqimore të përgatitura dhe financuar, 150 nga vet kuzhina dhe 150 nga mërgjimtarja Nes Murtezani. Kryetari bazis lokale të fshatit Qajl, Sinan Elezi, shprehet falënderues që përmes bëmirësve sofra asnjë besimtari nuk mbetet bosh gjatë këtij muaji. Ai tha se racionet e ushqimit do shpërndahen në më shumë vendbanime të rajonit të Gostivarit. Unë vu falemenderojmë gjithve në këtë mujtë të shenjë të Ramazanit, jo sa në Qajl, për gjithë rajonit Gostivarit apin kontributin maksimum për këtë mujtë të shenjë të Ramazanit. Sëjt e pregadit e Nes Murtezani që gjithë diasporën e Gjermanisë e 150 përcia familjar edhe kuzhina e Mona e 150 përcia për nevojtarët që së në përbalojnë këtë mujtë të shenjë të Ramazanit. Të babërsia kur njëherë nuk varfëron t'i gëzësh nevojtarën këtë lot t'i bish me bushtjeshve, ajo është kuzhina e Mona që gjithmonë nevojtarët i ka pronë me bushtjeshve. Jo sallë për këtë fest të mujtë të shejtë Ramazanit, kuzhina e Mona gjithmonë ka qenë afër nevojtarëve, edhe kur kanë qenë nevojshët, ki ka qenë afër dhe ka dhënë gjithmonë kontributin e vetë për nevojtarët. Ndryshe që nga fillimi muaj të shenjë të Ramazanit, kuzhina e Mona së bashku me basin lokale të fshatit Qajl, me mbështetje të mërgjimtarëve dhe banorëve vendas është duke zhvilluar çdo ditë aktivitete humanitare për t'u dalë në ndihmë familjeve me status të dobët ekonomik.